Këtë të mërkur në radio kam një prej atyre vajzave të kryeqytetit, po jo vetëm, të gjithë Shqipërisë, po të Tiranës çik më shumë, që së pari ka marrëdhënien më korrekte dhe më të bukur me mediat në të rësi, është njeriu më gjerman që njoh në raport me korrektesën. Dhe është njeriu që nuk thot asnjëherë jo nëse nuk ka një arsye shumë të fortë për ta bërë këtë. Aq më tepër që jemi shumë krenar që ajo është kampione edhe me medalje në qaf, po edhe gocë kampione kështu. Gocë nuk më vjen asnjë përkufizim tjetër përveç të them ajo është një kampione në këtë jetë në të gjitha drejtimet. Claudiana Shala. E dashur, më bëre me emocion atë ne. E po tani ka radion që këto. Ti i ke të gjitha këto, thjesht njerëzit ndoshta nuk gjejnë rastin si në këtë rast që do t'i thonë edhe ti përmbledhin gjitha bashkë. Unë jam shumë e lumtur që për herë të parë do të ndaj një bisedë me ty në radio. Për herë të parë bashkë, sepse Club FM-in unë gjithmonë e dashuroj dhe nuk them kur jo. E di që e meritoni, prandaj. E di që e ke shtëpi, po neve bashkë kemi për herë të parë këtë bisedën. Që për hir të së vërtetës duhet të them që je për e njerëzve më komod për të bërë një bisedë, jo vetëm në radio, se radio ta krijon vetë atë komoditetin. Këtë natyrën e hapur, edhe kaq solare, dhe do thoja unë mos kokçarse, por në kuptimin e mirë, që ti nuk ke komplekse. Ke qenë gjithmonë kështu, si e kujton fëmirin tënde? Nuk kam ndryshuar fare, që vogël dhe vazhdoj edhe tani që jam 30 vjeçë. 29 për 30 je aty. Aty te 33-shë. Por un kam një parim në jetën time dhe e para duhet të jetë qytetaria dhe e dyta për mua të gjithë janë kampion në profesionin e vet dhe nuk kemi pse as të shesim mend, as mos t'i flasim njerëj dhe as mos të jemi korrekt sepse kemi një medalje në qaf apo dim të bëjmë një këngë të bukur apo dim të veshim një fustan me një fund. Kështu që po madhështia është ti pari njerëzve të mdhënj vet, nuk kjo është përgjigjja asaj që ti thua. Më është edhe një gjë tjetër që ndoshta disa ndikime që vijnë prej familjes Claude, se si të kanë ushqyer për të... Absolutisht që po, mami, babi, të gjithë të afërmit, mi fjalë familja jonë, gjithmonë kemi qenë super të thjeshtë dhe unë që e vogël që 13 vjeçë që kam dalë në jetë, sepse kam marrë medalje që 13 vjeçë, kam dalë katra në lojrat olimpike në Bath të Anglisë, me u 23 kur ndërkohë isha 13.9 muaj pa mbushur 14 dhe kur gjithmonë merja medalje, thuja rekorde, kapja rezultate dhe gjithu krenon me mu, mami ishte që nuk kërë se ke bërë një gjë të madhe. Dhe kur fillova duke i kthyer përgjigje mamit, se ne jemi brezi që nuk kishim shanse të i kthenim përgjigje mamit dhe babit. Po, autoriteti e kishim me sy, me i fel, kur fillova pak me shë, i thuja mamit, po pra medalje se unë vrapuse jam. Po jo mi, po ti s'ke larë në çu medalje të marrësh. Pallate zbëj do t'jo Elena ti kam larë. Për jetë si kam gatu, kam la, kam shplak, kështu që e bësh prap me kënaqësi. Se përgjithsisht mamat ankohen që s'ke larë enët, mund të jesh kampione, ti me medaljen qaf, po enët si ke larë. Jo, ka qenë ajo pjesa që neve mos t'u krenonim sepse ne jemi rrethuar gjithmonë me komshi, me kushërir që nuk duhet të shisim mend në sy të kërkujt sepse të gjithë jemi të gjithë njësoj dhe nuk duhet të krenohemi aq shumë. Në fakt, kush e kupton këtë, bën përpara në jetë në të gjitha drejtimet. Jo, mendoj që mirë është, në fakt duhet me i thënë fëmijëve që bravo që ja ke arritur këtë, por gjëja më kryesore në jetë është qytetaria. Ajo është një qytetari që me i fjerë një thjeshtësi që çfarë do që ti të bësh në jetë. Të mbetesh njëri. Absolutisht, unë kam dalë shumë erët në jetë, kam dalë shumë e vogël dhe kam dalë jashtetit, kam pas fatin e madh që në çdo aktivitet ndërkombëtar ne kemi pas presidenta të Amerikës, të Anglisë, mbretresha, princa dhe me të vërtetë ato ulnin para nesh sepse na konsideronin madhështor dhe është ashtu si qeni në fund fundit edhe duhet të jenë të dyja në një lloj ekuilibri. Ke madhështinë të qenit profesionist, ashtu si kurse ke edhe madhështinë të qenit njëri. Absolut, në fund të ditës. Më kryesorja. 13 vjeç me çmime të rëndësishme, me fitore, me në një, e futur në një rrugë tani për të cilës sigurisht nuk del dot më. Gjë e mirë është, nuk është gjë e keqe, po e di çfarë më vjen të pyes Claude, a ta ka vjedhur fëmirin kjo rrugë, ky profesion?
Absolutisht që po. Unë gjithmonë kam thënë që sakrifica që bëjnë sportistët, si çdo kush në profesion, por sportistët, them dhe artistët në fakt, sepse ne e nisim në një mosh shumë të vogël, që sporti e nis edhe 9 vjeç, 7 vjeç dhe fëminia kuptohet që është shumë. Ndërkohë që moshatarët e tu luajnë me kukla ose bëjnë diçka tjetër, ti duhet të jesh. Jo, un kam qenë në stërvite para ditë shkollën kur ishim në një mosh me një fjalë derisa arritëm madhoren, sa pastaj kur u rita bëja dy herë në ditë stërvite 8 orë në ditë. 8 orë në ditë. Me dy herë 8 orë në ditë plus, kështu që fëminia në fakt më ka munguar shumë gjëra në jetën time, më ka munguar daljet, më kanë munguar, unë nuk i kam shijuar diskot e para që kanë qenë, ku e di unë, diska Albania që ka pasur dikur, thjesht e dija që ku ishte, që ekzistonte. Nuk kam bërë mbrëmjet e maturës, nuk kam bërë festat e shkollës, thjesht shkoja në shkollë, po mbrëmje festa arktime, ja. Në çdo fazë të jetës tënde, qoftë në adoleshencë ose edhe më vonë, ndoshta e ndar në segmente dhe në momente të caktuara, kur shkon në darkë në shtëpi dhe je ti dhe vetja jote, vetëm në raport me profesionin, a ke një ndjesi? A ke një mendim? A ke një peng? Çfarë ndjen? Me thënë të drejtën, sinqerisht nuk jam bërë pishman, pavarësisht që kemi pasur mungesa, unë brezim, sepse tani duke filluar ti bën një marketing super të mirë me Instagramin dhe Facebookun që bën dhe lek aty, kështu që ne jemi një brez që ne jemi rritur me Mifel, kemi qenë shumica kampionë Europe, botë, Ballkani dhe kemi marrë një rog 150.000 lekësh. Ana financiare ka qenë zero. Ne kemi bërë sport me lekët tona, por shpeshere kam thënë dhe vazhdoj të them, unë e kam bërë shyqyr Zotit, fal familjes time që më kam përkrahur, sepse shpenzime dihet në çdo profesion janë pafund kur je një profesioniste. Por kur nuk jam pishman, nuk jam bërë me thënë drejtën pishman, sepse ndihem jashtëzakonisht shumë mirë dhe pse kam sakrifikuar mbi 10 sakrifica pa pamet, gjithë bëjmë sakrificën, absolutisht bëjmë sakrificën, po kam bërë për shpinën e vet dhe për kuletën e vet, neve të sportit dhe shumë të tjerë, jo vetëm ne të sportit, kemi bërë sakrificë për shtetin shqiptar, gabim apo jo gabim, biles kur më flasin para detarizëm, disa shumica e vetave kur më thojnë atë detarizëm, mua bëhe me nerf pa pam, sepse atë detarizëm nuk është thjesht të nxjerrësh flamurin në balkon, me datë 28 nëntor, apo kur lund Shqipëria me ndonjë ekip tjetër dhe rifet dhe dalin nga stadiumi, atë detarizmi është shumë i gjatë me shumë gjëra, më u bashku të gjithë bashkë, por nuk jam bërë pishman për veten time, sepse me të vërtet ndihem shumë krenare dhe shumë mirë kur, dhe pse kam mbi 10 vite që unë, 11 vite që kam lënë sportin, unë akoma njifem si Klodiana Shala sportiste që kam lënë gjurmë në këtë vend. Po, pa tjetër, po, sa mirë që kemi si ty që të pak të ne lënë një gjurmë në këtë vend dhe të fort fare. Do shkëputemi pak edhe të kthejmë njërë, se ka pak reklama, kthejmë në radio me njërë pas pak me Klodiana Shalën në Klab FM. Klodiana Shala është në Klab FM edhe nuk po i pushon telefoni. Nuk e di çfarë ka bërë Baki, domethënë, po kanë bërë kresh me oraret e palestrës, më duket. E tamam. Jan xhiro me makinë njerëzit akoma. Po shumë mirë bëjnë që dëgjojnë ca gjëra të mira në radio, të mira. Domethënë se i kam të ftuar shumë të mirë se mua do më dëgjojnë gjithkohon e do mërziten në një pikë pasaj. Klod, një jetë me aktivitet fizik. Tani. Kalojmë një çik nga ana tjetër e medaljes, thot populli. A ka në një dit në jetën tënde ku nuk besoj se ka që ti së ushtrojsh fare? Në i dit pushimi, se edhe çdo dit nuk... Ushtroj të tjerët, vetja. Sepse nga që punoj personal dhe absolutisht ai vjen paguan, shpenzan kohën, lekun gjitha dhe unë jam e përqendruar të personi. Por në një mënyrë edhe ushtroj gjatë kohës që ndimon, po pak. Pa, shumë pak. A ka pasur momente gjatë jetës tënde jo profesionale, tani vetëm si një njeri zakonshëm që bën aktivitet fizik, pavarësisht se ty të ra luksi që ti je një çik më profesioniste se të tjerët, që je ushtruar shumë edhe ka thënë çfarë po bëj se sikur po e mbi lodh organizmin?
tani. E vetëm gjë e imja është vetëm zimi i mëngjesit, sepse jam zhuar tërë jetën që e vogël në me sportin. Dhe e vetëm gjë që për momentin, se pastaj sa zgjohem është dita ime, po të vi një kamera me mua mbrapa, të gjithë do thënë e ke sa ju ditën. Se është aq plot, aq e ngarkuar, po është dhe aq argëtuese për mua sa që s'them kur jam e lodhur. Shushë, nuk e di se që, akoma jam. Ti akoma nuk e kupton se që do të thot që të lodhesh, dhe kjo është një për gjërave më të mira që mund t'i ndodhë njeriut, se je aktive gjithsesi. Pra, të zjot njeriu në 5:30 mëngjesit, të filloj punën 6:00, dhe të shkojnë në shtëpi në orën 10:30-11 natës, dhe tërkohën është alert, me e qeshur, me i fjalë edhe kur kemi, është dhe profesioni tani që do s'do, sepse klienti kur të vjen ti nuk do të shofja hallet e tuja, po tani, se sa turim ati. Po shumë bukur, a, se më doli një pikë shumë të lezetshme. Ke një punë në të cilë, punë, nga që është një kategori njerëzish që e bëjnë punën e vetë me kaq pasion, sa kur thua punë duket sikur po bën një gjë kështu 8-4. Ke të bësh me njerëz. Gjëja më e vështirë në botë, të merresh çdo ditë me njerëz. Si ja del? Vështirë është në fakt. Shumë vështirë është, po un kam tipin që nëse nuk më pëlqen diçka, ja them, edhe pse është kliente, edhe pse ajo është punë për mua, që është ana financiare, por un jam e drejtë për drejtë, kështu që ja dal vetëm me këtë gjë. Po ti jesh e drejtë për drejtë dhe thuash diçka që është e vërtetë dhe nuk të pëlqen, gjëja do të heci. Për ndryshe nuk mundesh. Dhe kjo gjë më mirë, çaj je ti Klod në horoskop? Luan. A je Luan? Po, e kuptoshme. E kuptoshme. Ti je një zjarri? Se di hiç. Nuk e di, duhet ta kërkoj, zjarri nuk e di tani, po po zjarri. Se nuk von kam filluar dhe unë të hulumtoj një çik për këto shenjat, po edhe unë smar vesh nga këto shenja. Je shenjë mirë. Di që jam Luan. Jo, je shenjë mirë. Nëse thën Luani është i keq apo i egër apo nuk bën Luani, unë për shembull unë nuk kam lidhje atëherë me këtë. Jo, energi. Unë jam nga ato që qaj, mërzitem. Qan me filma ti? Me filma po. Ja, më ke sjell një super list filmash sot, po do t'i marrim me radhë se më pëlqyen shumë. Edhe për hir të së vërtetës kur të kërkova filma dhe di çfarë mendova, tash do më thot Klodi, po ku shoh filma unë? Unë jam gjithë ditën duke u stërvit. Po ti jo që shikoj filma, po ça filma, nuk e di. Këto momentet janë surpriza më e bukur e kësaj gjëje. Tani përpara se ta marrim listën me radhë, të pëlqen kinemaja, të tërheqë dhe si i dedikohesh? Kur e gjen kohën për të parë një film? Në darkë, unë të shtunë të djelë në fakt, ja lejoj vetësimi që të bëj pushim, mund të punoj të shtunën nga ora 6:30 mëngjesit deri në orën 11 dhe jo më tepër, dhe pastaj ja dedikoj vetësimi dhe me shoqëri, me shoqet e mia në kinema, ose shpeshherë bëj pjesën e udhëtimit, më pëlqen shumë Prishtina, shkoj në Kosovë. Po. Si adetare që jam. Po, sigurisht, edhe është një lidhje shumë e fortë. Dhe kemë bërë që në Kosovë na duan më shumë nga që duam. Absolutisht, unë këtë kam përjetuar shumë e shumë vite më përpara, që në 93-shën, kur neve kemi marrë pjesë në aktivitete ndërkombëtare, në çdo kampionat europian, botror dhe apo olimpiat, komitetet shqiptare në çdo shtet që ne shkonim, na vinin për të në takuar, na bënin një mbrëmje, dhe komitetit të Kosovës, shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e Malitzi, absolutisht janë shumë të epër adetar dhe me të vërtet bëjnë me zemër shumë për se ne. Është vërtet, janë shumë të dashur ndaj nesh. Ne vërtet mund t'i duam, për ndoshta kemi ose mënyrën e gabuar se si e shprehim ose nuk e shprehim fare. Dhe kjo është shumë vërtet. Prishtina më relakson shumë, më pëlqen shumë dhe shkoj shumë shpesh. Jo çdo fundjavë, po pothuajse një herë në muaj se s'bë. Klod, raportin me ushqimin, edhe përpara kësaj, një ushqim të preferuar që të kujton një moment caktuar të jetës? Pilaf me pul. Ah. O, s'na kujton tani. Nuk e ndaj kur. E kam shumë qef. Unë nuk kam bajt kur dieta? Dietja. Unë jam për regjim ushqimor, të hajmë shëndetshëm, sepse në jetë duhet të shijojmë gjërat, por me karar, themi na këne. Po kur e shkel, për shembull, që e ndjen. E shkel me ëmbëlsinë. E shkeli çik me të ëmbël. Sepse problemi i madh është që unë gatuaj vetë. E kam shumë qejf dhe bëj dhe ëmbëlsira, bëj dhe byrek, bëj dhe peshkun, bëj dhe mishin, bëj dhe pastat. Më tregon çik tash si je ti si një shefe e vërtet. Atë parë. Nona. Gatuan çdo gjë? Çdo gjë. Nona. Vetëm baklavancë kam hap der tash.
Po, nise, po, jetë e bëreku dheri aty e në regull. Po, i kam gjithë. Far, është një proces terapeutik, duhet të ngatime. Qëtësua, se kam. Gatuan në fundjavë, se gjatë javës je duke bërë vrapë. Me thënë të drejtën dhe në darke, kur këthehem, unë e kam arktusa, kur e kam ditën shumë klodhshme të ngarkuar, do të shfryt diku, kështu që fillet të guzhina. Eksperimenton me recetat e reja? Po të shikosh se çfarë klikoj në Instagram me këto gjërat, nuk shof kur lajmet, sepse janë frikshme. E vetme gjë është o muzikë ose gatime. Çfarë dëgjon me kufje zakonisht? Unë jam rritur me muzikë, kështu që të gjithë llojet e muzikës përveç je hapur ndaj çdo tingulli. Absolutisht po, sepse ne kemi pas si tip adrenalinë pa muzikë në kur un kam qenë në kufje që para 95-ës me fjalë këto kufje që neve i kemi tani këtu, un isha non-stop me kufje para dhomës për të hyrë në stadium, kështu që e kishim adrenalinë. E vetme gjë që si gjë tjetër staf nuk kishim që të na bënte psikologji që jepi e shumë mirë apo ku e diun se ç'a. Muzikën kishim në të shkratnet. Sa e bukur është kjo. E bukur, e trisht, njëkohësisht motivuese pafund, Klod. Duke menduar që në kohët që jetojmë ka disa mënyra për të motivuar, sidomos kur je profesionist dhe ta thuash këtë vetëm për ta thënë për hir të së vërtetës, nuk duhet ta kalojmë kështu, si më thënë. Ti thua unë kisha vetëm muzikën që ishte edhe terapi për mua, edhe motiv për mua, të gjitha. Të jap dhe një shembull tjetër që unë e kam filluar në 93 në sportin dhe ne kemi pasur kputç me thumba. Dhe në 97-ën një njeriu kushëriri bab, kushëriri joni babit më i fjal, mua më solli për të parë kputç me thumba. Të jashme, se deri atëherë unë kisha kputç që ishin bërë këtu në një fabrikë dhe ishin me gozhda që sa evra poja bëshin xixa, me xixa dhe 97-ën ishte një qef i madh që uatsha mrekullia të këpucët jeri ma isha unë jerë shuqa ime. Natën e parë ke fletë ma to. Po qa folë me më kishtë se dy palë këpucë me thumba, kur ndërkohë tani uniforma ishë kemi qenë skandal me një fjallë, nuk bëhet fjallë. Por prap ajo ka atë nostalgjinë që ne prap kemi synu që t'jarim. Dhe në fund fare, duket ndo njëherë si këto citatet e famshme motivuese, po nuk është, sepse pasioni e çon njeriu gjithmonë shumë larg. Guximi, durimi, edhe durimi, dëshira absolutisht po. Duhet të kesh absolutisht një durim të hekurt për të mos e lënë njerëz së pari këtë rrugë se mund të kthehesh në mes të rrugës edhe të thuash do bëj një gjë tjetër me jetën time. Absolutisht, po më e rëndësishme është që jo vetëm medalja që ne kemi marrë. A ke menduar? Por më e rëndësishme është të ngelësh mbrapa dhe unë gjithmonë e kam pasur këtë pjesë që okay, shumë mirë medalja, gjithë marrin medalje, i bie fati pothuajse çdo kujt për të marrë një medalje një gjë, po e rëndësishme është ti jesh i njerëzishëm, të ndihmosh njerëzit, mos bësh keq dhe ti jesh vetvetja. Kjo është më kryesorja. Klot, faleminderit shumë që i ndan këto mesazhe her pas here se kam përshtypjen që të gjithë ne në një moment caktuar kushdo që na dëgjon ka nevojë ti dëgjoj nga dikush, edhe është absolutisht motivuese të kuptojmë që jemi të gjithë njësoj. Absolutisht. Në mënyrën si ndjejmë, në mënyrën se si qajmë, në mënyrën se si i kalojmë disa sprova në jetë. Jemi njerëz, jemi miqjak. Jemi të gjithë njësoj edhe nuk na bën të pavdekshëm, atë të paprekshëm, një gjë që kemi mbi se na e ka fal Zoti a natyra se secili e ndan sipas besimit të vet. Po është shumë e rëndësishme her pas here t'ia kujtojmë vetes, po edhe të tjerëve që duhet të jemi, po edhe duhet të jemi njerëz, se harrojmë rrugës se ç'a jemi. Ajo është kryesorja, sepse pa sakrificë nuk ka asgjë në jetë, kështu që nuk duhet të marrim shembuj, nuk duhet të shohim fort vetëm Instagramin, show, falco, gjëra, sepse në jetë pjesa më e madhe 75-80% është një luftë, është një sakrificë për të gjithë. Të cilat ne nuk i ndajmë në Instagram, ja. Se ndajmë vetëm tre gjëra të bukura, po mund të qajmë gjithë ditën për një sfidë që kalojmë në jetë. Shumë pak veta janë në fakt që mund t'i arrijnë, por shpresoj që të mbarojnë dhe këto falcët këto falsitete të ndara në rrjet që bëjnë një show me fjalë që dalin që un kur në jetën time, më thon të drejtën, po ty është në Instagramin tim. Unë dhe nëse gatuaj diçka të mirë në jetë time nuk është se ka për të nxjerr se çfarë hajun,
sepse ka miliona njerëz që me të vërtet nuk kanë bukë me ngrënë, kështu që nëse ne kemi mundësi të ndihmojmë, hajde të ndihmojmë, po të paktën mos i bëjmë të vuajin. Është shumë e rëndësishme. Do ta mbyllim me kaq se nuk mund të shtoj asnjë gjë tjetër. Kthehemi vetëm pas pak për listën e filmave të Klodiana Shales. Qëndroni aty, kthehemi pas pak në Club FM. Klodi, a ta thyen ndonjë njerëz zemrën ose më sakt, a ka fuqi njëri të ta thyej zemrën ty? Po si jo. Sa herë na e kanë thyer zemrën? Po vërtet, se zemra nuk thyet vetëm dashuri më shpejt. Po jo, nuk e kisha vetëm për dashurinë, e kisha kështu në se të dashuria është ty është. Të dija kështu unë të çelik të ty fare, po jo. Unë jam më pemësymja në këtë pjesë. Jam e çelik për punë. Jam e çelik për gjëra kështu. Hamal me i fjalë, kurse për kështu, jam më pëmësimja. Klodiana Shala, zonja dhe zotrin, që sa po vini në Club FM, dhe jemi në fund të kësaj bisede, po kemi dhe ca. Fillimisht, shikoj, dimi që do të anisë, se do anisja ma atë filmin tim të preferuar të gjitha korave, po jo. Me qënë se jemi të zemra të buta, të ndjeshme dhe njerës që qajnë edhe me filma, si puna ime dhe si puna jote, Hachi, A Dog's Tale. Ky është filmi që për njerëz të cilët kanë një raport shumë të ngushtë me kafshët, me qenë në veçanti, po me të gjitha kafshët. Më thoni pak nëse nuk kanë qarë sa herë që e kanë parë atë film, është e pamundur. Një dramë e bazuar në një histori të vërtetë, se Hachi është një qenë që ka jetuar edhe ka edhe një statuj. Sa herë e ke parë, apo si numron do të më tani? Shpesh. Pse i rikthesh, për çfarë arsye? Më pëlqen shumë historia, më pëlqen shumë njerëzora. Më vëshirë si musha syt. E lash se nuk jemi për të qartë, domethënë se un s'kam as surpriza me video në fund në këtë program, a kupton? E kam çik si kështu. Unë kam mendjesi, Un tham që kafshët lum kush i kupton që i don. Shpeshherë ndigjoj që kanë lut mendsh njerëzit që bëjnë më shumë për kafshët se për njerëzit. Unë bëj për të dyja, dhe për kafshët dhe për njerëzit. Por kafsha është një ndjesim, një fjalë që është e pafajshme, është të don pa interes, sepse bukën ke për t'ia dhënë çdo kujt, nuk është një problem, po të don me të vërtet me shpirt. Edhe është një gjë që e ndjen dhe e merr mbrapsht mbi të gjitha nga qenie që as nuk flasin. Edhe ta japin dashurinë me një pa kushte fare. Ti ke një maçok është? Kam një tutsh të vogël, okay. Një maçok. Tipi. A ka vënë emrin tipi, po, thjesht tip. Është kur don ai vjen të puth, kur don ai loz, ai është i papar. Unë kthehem vonë, në fakt, dhe them, i raft pika nonës që të letë të vetëm. Ashtu janë macet, dhe, kur duan të japin dashurinë. Unë kur vinë orën 10, 10 e satë natës, a 11 ka raste në 9, unë të shtun të djelë, mi fjallë, a i është non-stop me mund, sepse i përkushtohem se më dhimë se gjithë gjithë javë. Po se i lëvetë. Kur unë hynë në shpi, a i shkon të dhoma gjumit dhe do të lozi ku ka fshete me mu. Dhe 7 muajsh, kemi 5 muaj që jetojmë bashkë, unë e kam gjetur 2 muajsh në rrugë. Dhe më qifet të kë perdi apo poshtë batanijës diçka e tillë, dhe knaqe që unë nuk pa i gjej për momentin, dhe tu në bishtin që unë them, kur çuni nonës vetë që unë s'pa i gjej? Dhe ai një kënaqësi e papar, dhe kur e gjej unë pas sa minutash, shkon për të kuzhina, pas edhe ja bën një kështu, mjau, gjas me hajde, ku je, se s'po vjen. Një kështu të kuptohesh në... Një dashuri e papar dhe ka rase, si që thash, që unë qaj shpesh, dhe kur shoh filma, dhe më vjen, mi vend duart të supet, më përkëdhel dhe ja bën vetëm një kështu mjau, sikur të thotë çfarë kem, ke mua këtu. Edhe ti në fakt e ke atë aty. E kam. E ke atë aty. Kam një dashuri të papar. Edhe është pa kushte mbi të gjitha. Ka shumë, ka një listë tjetër o Klodis, më ka qarë në e njëri në këtë studio, jam kështu, se si ndihem, do me thënë. The Shawshank Redemption. Një nga filmat e mi të preferuar që ende sot e kësaj dite e mbaj në krye të listës, së top listës time është i pari. Tani se ti më thua mua si jam mirë me emrat, po Morgan Freeman është një super aktor. Jam rënd, kështu. Është një super aktor. Çfarë nëse ma përshkruan dot ndjesinë që të ka lënë në fund filmi? Zyrësia, ndjesia e aktorit kryesor, më fjalë që e mendovja gjatë, pritja gjatë dhe ja doli. Edhe i bëri me fjalë të gjithë ato që ishin fajtorë, në fakt janë nxore.
Edhe është, edhe ka një peshë të caktuar, duhet të thënë. Ka goxha një peshë të madhe. Është një film i gjatë që kërkon vëmendje, kërkon t'jesh aty me të gjitha shqisat. Dhe më tepër nëse mi fjalë kush e ka parë, është dia që ai me një qetësi të vetën, pavarësisht që pati goxha peripecinë, pa i prapë atë qetësinë e vet, sepse nuk duhet të jetë thjesht vetëm zyrtarësia në jetë, është ajo qetësia që lum kush e ka të durimin dhe qetësinë. Unë sa kam këtë problem. Po ti si as shtatanike? Qa ke? Po, pashku në martenitet kam lindur, që rrugës kam lindur. E ke vërtet Klot problem këtë çështën e durimit? Që besoj e ke kalitur në qik me kohën, po prap? Ok, tani me moshën në ndryshe, po kam pak atë problemin e 5 minutës dhe unë kur më bin në pët pa të drejtë, aty e kam i qik problem. E ke në qik atë impulsivitetin e qasit, po që nuk të përkufizon. Kjo është e rëndësishme për të thënë që realisht në punë në kshu, jo, absolutisht nuk ka shanse. Kurse me njerëzit e mi, Mifel, që më njohin, që njofa, e kam këtë pjesën. Kurse në punë, duroj sepse duhet, sepse nuk e se çfarë të bësh, Mifel, por nuk yjet tek ato pjesa që të jem e duruar. Ajo është gjëja çelësi kryesor. Ajo gjëja që ndoshta duhet po edhe përmirësohet me kohën. Shiko, jemi të tani janë përmirësuar. Jemi të veçantë sepse jemi të ndryshëm, kështu që tani janë përmirësuar. O do të ndryshojmë ca gjëra, o jemi shumë mirë ashtu siç jemi, se po të ishim të gjithë të duruar, nuk do ishte kjo botë kaq e larmishme. Kthehemi pas pak, ka publicitet, jam me Klodiana Shale në Club FM. Jemi në Mix në Club FM deri në orën 21 në radio. Klodiana Shale më ka sjell një super listë me filma dhe njëri prej tyre për ju që e humbët kishim The Shawshank Redemption dhe Hachi, A Dog's Tale, nëse nuk i keni parë, dyshoj. Po, nëse ka mbetur ende dikush pa i parë, një propozim nga Klodi në radio. Fathers and Daughters, një dramë e vitit 2015, një emër i jashtëzakonshëm si Russell Crowe mes aktorëve të tjerë. Tani nga titulli kuptojmë shumë gjëra. Dhe sigurisht që për vajzat të cilat me baballarët kanë një raport delikat edhe shumë të veçantë, ky është prej atyre filmave që duhet parë me fazoleta afër. Të gjithë duhet ta shikojmë. Pa i humbur babalarë. Pastaj bëhet e vështirë situata. Bëhet shumë e vështirë. Klod, kur shek këtë filmin, ose më sa kur ke parë këtë filmin, ndo një ndjesi që të lidh me personalen? E kam parë parë shumë kohë. Gjoja para, po. Kurse tani e shikoj më shpesh. Tani ndjesia është krejt tjetër. Ndo një peng nga raporti me babin? Pengu, në fakt unë kam shijuar shumë pjesën e babit, sepse e kam pasur si shok. Por pengu më kryesor imi ka qenë që tre javë që ishte smur, mua nuk më lanë të yja brënda. Dhe unë flie jashtë në makinë tre javë që të prisja me të ku babin. Kjo ishte për çështje sigurie, për çështje për çfarë? Një budallik më duk mu, që vetëm për siguri nuk është, sepse problemi u kuptuar që atë lloj smundje që ti e ke, që u kuptu në gjithë botën, se nuk po du të hapë shumë të pjesën, se unë kujtjave fajnë, se... sepse fajnë unë e kam kështu 100% sigur se ku shka, por s'pa hapë këtë lloj teme, problematiku i vaksinave dhe shumë gjërave të tjera. Por un kisha diçka kur un babin e lash në hypa në urgjencë dhe im tha të lutem mos më çon në spital sepse nëse më çon aty un do vdes. Unë i thash, po ti ai njeh që un jam Klot Shala? Ti e din që ç'a bëj un për ty? Dhe ajo më ka ngelur peng që un s'jam ai ta fjalën. Një nga gjërat që dua të citoj duke pasur një shumë pafuqi në kaq vite që e bëj këtë punë, unë ndihem e pafuqishme që përpara teje, po edhe përpara njerëzve që derdhin lot për arsye krejt të kuptueshme, dua të them vetëm diçka, që ndjeshmëria e secilit prej nesh na bën shumë adhështor. Edhe këtë e them me gjithë zemër. Dhe fakti që një njeri është i ndjeshëm, edhe e lë veten ta marrë ajo ndjeshmëria, është gjëja më e bukur edhe më e rrallë që mund të zotërojmë në këtë botë. Nëse bëjmë si të fortë, ne nuk jemi të fortë. Po jo. Dhe fort duhet të jemi në disa momente se ku, por në ndjesitë prindërore që
lumkush i ka dhe lumkush din ti mbaj, sepse thesari më i madh në jetë me të vërtetë është shoqëria, sepse un kam mike dhe miq shumë të mirë që i kam njohur ndër vitet e fundit dhe kështu që me të vërtetë është vështirë gjetur. Është. Por në jetë është familja kryesore, kështu që lumkush i ka, lumkush i mban dhe ato janë thesar. Nuk janë as të dalurat në përdisko, nuk janë as të hëngrës të ushime super luksi, apo makinat, apo udhëtimet, apo unë kam kaluar një fëmni shumë bukur, unë kam kaluar me i fjalli, kam pasur në bështetin time kryesore, sepse kam prezentuar dhe kam bajtur flamurin shqiptar me zero lek investime, me zero kushte që i din gjithë, që ne nuk kemi pas as një gjë, dhe ato më kanë përkrahur dhe unë kryesorja me ato kanë qenë shokët e mi më të mirë. Kështu që dhe kjo është gjë më e rëndësishme për t'u thënë, për t'u cituar disa herë, se në fakt mbështetja e prindërve, sidomos në profesione që janë të vështira, edhe jo vetëm të vështira, por ndonjëherë duken të pamundura për të shkuar deri në fund, se njerëzit kanë ton kanë qenë të pamundura, se unë jam brezi 93-shi, 97-a, 2000 sa që kuptohet ka pasjen kallashi e historira pa fund me një fjalë dhe su bën të fjalë për kushte edhe për shumë gjëra tjera, por nuk duhet t'i harrojmë kur. Si të gjallë, si të vdekur, ato do jenë me fjalë gjithmonë ëngjëj tan. Janë ato që janë ato prej të cilëve jemi, Klod, kështu që prej të cilëve jemi dhe absolutisht që ato na duan të mirën. Gjithmonë. Sepse është vështirë, thash, është ka një situatë, është një kohë tani që është jashtëzakonisht shumë e vështirë që shumica e njerëzve janë xheloz, një xhelozi, ku dijon një gjë. Sa më shumë kalon koha, më mirë nga brenda që më shumë kuptojmë që ato gjëra që na ka thënë mamat veçanërisht, po të dy prindrit, po mamat janë një çik më kështu se kam pas me babin më tepër lidhje. Që flasin çik më shumë, të gjithçka që na kanë thënë, çdo gjë që ne na është dukur jo cinike, po e pa vënd, po ç'është kjo e tjera me radhë, kemi dhënë interpretimet tona, të gjitha janë të vërteta se prindrit tan janë si orë me zile në raport me intuitën, në raport me gjërat që din. Po prindri e njeh fëmin shumë mirë, pa folur fare e njeh shumë mirë, kështu që në raport me çfarë din, jo vetëm që din ata për ne, po çfarë është më e mira për ne. Kështu që kjo gjëja kokfort që ne bëjmë her pas here nuk është edhe aq e mirë për të bërë. Prindrit janë thesar absolutisht që duhet i ndiqim gjithë dhe shpesh herë edhe ne kemi thënë që çfarë duke thonë tani bëjmë pishmant, por me të vërtet përveç prindrit edhe kush ka 2-3 miq të mirë duhet i mbaj fort, apo kush ka bashortin apo bashortën e mirë ti mbaj sa më fort, sepse është me të vërtet thesar në këtë jetë, në këtë histori që ne jemi duke kaluar tani, kështu që lumë kush ka njeriu në mirë afër. Të lumë të lumë kush bën mirë. Fred, unë dua një o madhër tani nga Kristina Aguilera, se nuk ka mënyrë më të mirë për ta mbyllur këtë program. Dhe si gjithmonë, faleminderit shumë Klod për këto emocione, të kërkoj ndjesë që të preka edhe të përlota. Nuk ka asgjë, unë do prekem historikisht me këtë, sepse është prindri që gjithë kanë për të prekur, në çdo është emocioni që siç e the dhe vet nuk duhet ta fshijmë kur. Asnjëherë. Dhe gjëja që na bën gjithmonë madhështor është modestia që duhet na karakterizoj. Ta dim se jemi me këmbë në tokë, pavarësisht se sa lart mund të jemi me talente dhe me gjëra që nuk i zotërojmë, por na i ka fal natyra. Absolutisht. Unë të uroj çdo të mirë. Shumë shëndet, se kjo është më rëndësishme, edhe siç them unë zakonisht, mbriç të ëndrat e tua më të bukura. Të falenderoj, unë të falenderoj ty, ju falenderoj ekipin këtu se janë dhe dy të tjerë, po, kështu që jemi me regji me gjëra me gjithë. Regjia na shef pak shumë si jo mi. Dhe gjithë stafin. Ju falenderoj shumë dhe është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit shumë dhe mirë.